O, vë Sadik, qysh je? Mirë po dokesh kështu. Mirë, mirë. Ka ke ti? Vallaj, dej te baci Hasan që tu kesh. E shka ke? A ke për qef a për punë? Vallaj, baci Sadik, ish kon mirë për qef, po kësi hovi keq për punë. Ani mirë, mirë, mirë bacit. Ishalla ke mujtë me kry. Po, po, e kryta, me bacin Hasan është lehtë mu marrë vesh. Ani, ani, mirë që e paske kry, se goxha vështirë është mu marrë vesh me ta. Bac, veç duhet mi shku për huj atij edhe në rregull është. Mirë, mirë, po ku me ia gjetë hujin atij se? E, aty s'e di une. Ditën e mirë, bac. Mos e di që ti, as unë s'e di. Ej njeri, ku je? Që njeri në vikendic te Valza. Aha, doshta me të taku, po thash mos po të pengoj. Jo, more hajde shlirë. Ku je kështu? Që valla, kesh dej te baci Hasan. Në katun te unë, a? Po? Qysh veç për qef, a po të najsen? Kur të vi tash të tregoj. Ani veç hin kësaj udhës tre knena shumë shpejt vjen. Po e di. Shihmi për pak. Hajde, hajde tong tong nime. Kush e zemër? Burimi, bre. Paska pak punë diçka me mua edhe më tha me u taku. Është të armën po. Okej. Zemër, më fol për qatë sjelljen që e kum bo në kafe. A mu vallaj më nervozoj shumë ai pjesë. Na ti zemër, më fal. Kurgjo në rregull. No, ku ja qëllove edhe. Shumë, shumë s'po ne. Nësë. Kam rënyti, kam rënyti, no? E zemër. Edhe faleminderit shumë edhe për mamin që e shu e ke marrë. Shumë mërë se veç pa lidhje e ka folë. Nuk është pa lidhje kjo. Kjo është për me të falenderu shumë. Leo, ti s'ke nevojë mu falenderu. Mami yt mundet me nejt me neve sa don. Se di vajzë, të shohim njerë. Se edhe baba katastrofish. Ani dhe se mami rrin me neve, bile ma e qetëson vetën edhe ja den vlerën ma shumë mamit. O bre, o bre, nuk di, nuk di qysh mi shpreh qatë shumë që du ty. Po që më se marrë, ti i pa fyr. Pse mërë marrë, po në me e din sa du unë ty. Po e dena ma, hajde se u banëm horë. Ani në është lemë, po bona horë e qa. A unë kuzhinë? Po. A da se koma. Hasan, ti njëherë më përzune, po nuk mujta pa ardhë edhe njëherë te ti. Sa, po do me përzon apet a? A pak të doka? Sa herë don ti me më largu mu, unë pa ardhë prap këtu nuk e la. Se edhe jemi plakë bashkë, e s'po di shka me thonë mo. O, thuj shka dush, Allahilo. Pse po bëhet mazia? Jo tybe. Jo, se kësi heri e kishe nxi, e kishe bo, korb e kishe bo. Ku ashtu? Ku? Qysh ku? S'muneke në shpi e u çova erdha. Sadik, mos e ila knaf shumë. Qëre? A po sheh ku është dera? O, Hasan, e di ku është dera, edhe, edhe i hi laknave, edhe pa më kallxu, unë nuk dal pi qëtujt. Çka me të kallxu, o Sadik? Nëse po bjen me nejtë shumë gatë, o, bac. Ani, në kohë të shkrume edhe me dhonë shpirt qëtu, unë s'e kom gajle. O, ka dalë, o Sadik, se fort si me e gjele pas ke marrë këtë farë punë. E, je mër Hasan, tu kanë tu kanë sos udhë mo, duhet me folë. Çka me folë, burë? Çka? Me më kallxu fije për pe pse ja ke marrë inat Fadilit, kallxam ti mu. Çka me folë, o shoq? O, me folë me më kallxu. Ti fije për pe, shka e ke marrë inat Fadilit. Aha. Jo, sen vëlla, veç juve po ju duket. Po, a? Po, pse gjuhet me armë? Ku gjuhet me armë miku i shpis, Hasan? Gjuhet edhe fort bile. Edhe pse ai paska rrejt, se unë ato s'e kom gjujt. Po, kush er, kush er ti atje? Unë a non, nona jeme? Jo, Sadiko, jo. Ti e din fort mirë që unë nuk të rrej ty kurrë. Ama Fadilin nuk e kom gjujt. Qysh more s'e ke gjujt? Pa i tham ka gjujt me, me, me m'vra. Do të ma thot ai mu në sy, e unë tani kom e pranu, besën po ta jap edhe burg kom me mojtë bile. O, ai ndryshe, ti ndryshe. Doni me më tranu. Po kujna mi besu Hasano? A, këtu s'e di, vëlla, ti e din. Qyr Hasan, që më del rren kjo punë, unë Fadilin pa qitë pi shpije nuk e lo. O Sadik, nuk e kom gjujt Fadilin me vra. Unë kom gjujt për pjetë. Do me thonë e paske shkrep, a? Po, po. Po, a? E qysh me sulmu ti njerin ashtu mër pa pas hak njeri, kurgjo hiq? Hasan, o... Jo, ato jo me sulmu. Po ato duhet... Ha, ha, o veç unë e di çka lyp ai. O, Hasan, pse, pse po, po, po ja bën këto mikut? Apo do me, po do me prish miq, miqasina? Jo, s'po du me prish miqasin. E pse pra? E pse? Ngom Sadik. Unë besoj që shumë shpejt Fadili ko me të kallëzu vetë. Ama jo me fjalë, me vepra ko me të kallëzu ty. Shka ka me më kallëzu, o, Hasano? Kallëzon që është hajn. Që, ato është e me ditë, të kallëzova. E tash, n'dash rri, n'dash çohu shko n'shpi tone. Hajn? Ha, a u trullova? U trullova. U trullova. S'di qysh kom me shku në shpi. Edhe mik, edhe hajn. Veç te ti kom një Hasano. Hajt, Sadiko, hajt. Hajt se shpejt ko me të kfillë ky miku jem. E sheh ti.